Mirëmbrëma shikues të shtatë, ky është edicioni qendror i lajmeve. Ndjekim fillimisht ngjarjet kryesore të ditës. Kryeministri Albin Kurti edhe të martën ka vazhduar takimet për presidentin. Një të tillë zhvilloi me Lumir Abdigjikun, epilogu sërish i njëjtë, nuk propozohen emra konkret. Pas takimit me Kurtin, Abdigjiku mbledh grupin parlamentar, të cilët shprehen se nuk duan zgjidhje të reja. Besian Mustafa thotë se qëndrimi i partisë është gjetja e një emri konsensual për president ose marrëveshje politike me vetëvendosjen. Vazhdon për shkallëzimi i konfliktit në lindjen e mesme me Irani, sulmon ambasadën amerikane në Riyadh, ndërsa ajo në Kuvajt mbyllet. E në rrjetet sociale disa serb i bëjnë thirrje Iranit të sulmojë bazën amerikane Bond Steel në Kosovë, por njofton se nuk ka ndryshime në terren. Ambasada e Kosovës në lindjen e mesme shpreh të gatshme për evakuimin e qytetarëve në rast të bllokadës ajrore. Ndërkohë përveç naftës, pritet edhe shtrejtimi i produkteve me origjinë nga Arabia, përfshirë hurmat. Komuna e Ferizajt shkëput kontratën me kompaninë Kosova Med, që KMF-ja mbetet pa staf mjekësore, si pasojë institucioni është detyruar të shkurtojë orarin e punës që aktualisht funksionon me vetëm 2 mjek, ankohen qytetarët. Kur kanë mbetur edhe 2 ditë deri në afatin kushtetues për zgjedhjen e presidentit, kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti është takuar me kreun e LDK-s Lumir Abdigjiku në përpjekje për të zgjetur një epilog. E megjithatë, edhe ky takim përfundoi pa zgjedhje konkrete. Ta gjasave vështirë, por nëse ka zhvillime të reja, do ta kemi takimin e radhës. S'kalua 24 orë, Albin Kurti u nis për takimin e ri me Lumir Abdigjikun. Për herën e tretë brenda 8 ditëve, lideri i LVV-s e i LDK-s u mbyllën në një nga sallat e kuvendit. Takimi i tyre sy me sy sa i përket çështjes së zgjedhjes së presidentit nuk zgjati më shumë se 1 orë. Dhe epilogu ishte i njëjtë sikurse në 2 takimet e para. Takimi shkoi në atmosferë konstruktive, mirë po kur ka diçka të re, do t'ju njoftojmë. Për dallim nga Kurti, Abdigjiku u iki krejtësisht gazetarëve duke shfrytzuar një dalje tjetër nga kuvendi. Sidoqoftë, deri në mesditën e së martës, ligjvënësit nga LVV-ja nuk nisën mbledhjen e nënshkrimeve për kandidatin e tyre për president. Teknikisht, lëvizja vetëvendosje mund të ketë nënshkrimet për 2 kandidat, ndërkohë që deputetët e kuvendit teknikisht mund të kenë nënshkrimet për 4 kandidat, dhe ne jemi të interesuar që nënshkrimet tona të jenë në funksion të zgjedhjes së kandidatës e cila do të votohet edhe do të merr votat gjatësisht do të siguroj pjesëmarrjen e më shumë se 80 deputetëve në kuvend. Siç u tha zyrtarisht, në nënshkrime ende nuk kanë filluar të mbledhin asnjë kandidat apo subjekt tjetër politik. Në momentin që ne jemi të gatshëm të prezantojmë tutje, deputetët tonë janë të gjithë pranishëm. E me njëherë pas takimit me Kurtin, Abdigjiku ka thirrur në mbledhje grupin parlamentar. Pas diskutimeve që zgjatën rreth 1 orë, para mediave doli deputeti Besian Mustafa, i cili deklaroi se partia e tij nuk dëshiron që vendi të shkojë në zgjedhje. Ai theksoi se qëndrimi i LDK-s mbetet gjetja e një emri konsensual për president ose arritja e një marrëveshje politike me vetëvendosjen. Wow, çfarë pyetje valla. Me këso habi shprehet nën kryetari i LDK-s Lutfi Aziri kur pyetet se a ka vot për Vjosa Osmanin. Për dallim nga ky, deputeti Armend Zemaj është më i qartë për preferencat e tij për president. Njerë kom vot për njerëz të LDK-s, ne shohim nëse duhet për këtë. Lexvënësit e tjerë nga ky subjekt politik nuk nguten të flasin para se ta japin qëndrimin e tyre në parti. Qëndrimi personal do shprehi në organet e partisë. Po do shprehi brenda strukturave të partisë, aty mirët vendimi, unë do të pajtohem me vendimin. Edhe djali i ish-presidentit Rugova kësaj radhe ishte më i matur. Kështu një nga një 15 të zgjedhurit e popullit nga radhët e LDK-s filluan të mblidheshin tek selia e tyre në Prishtinë. Për rreth 2 orë kreu i tyre Lumir Abdigjiku i njoftoi se çka foli paraprakisht me shefin e qeverisë, si dhe diskutuan rreth zhvillimeve për president. E zëdhënësi i tyre, Besian Mustafa, njoftoi se për çka u pajtuan që të gjithë. Qëndrimi i përbashkët, mendimi i përbashkët është që zgjedhjet janë të evitueshme, të shmangshme, të panevojshme në këtë fazë të Republikës sonë. Gjatë ditës u raportua se emri i VV-s për president është Glau Konjufca. Megjithatë, Mustafa mohoi se folën për emra dhe tha se vetëm konsensusi mes partive është zgjidhja.
Vetmja mënyrë si ecën tutje ky proces është nëse ke konsensus të gjitha partive politike ose një marrëveshje politike në mes të dy partive. Deri sot nuk kemi një gjë të tillë. Nga ky subjekt nuk i kanë hedhur poshtë mundësitë për takime tjera me kreun e vetvendosjes. Oda ekonomike e Kosovës ka shprehur shqetësimin lidhur me situatën aktuale politike në vend dhe mundësinë e organizimit të zgjedhjeve të reja, duke theksuar se ekonomia e vendit ka nevojë për stabilitet dhe institucione funksionale. Në një thirrje publike drejtuar partive politike parlamentare në Republikën e Kosovës, Oda vlerëson se në këtë fazë të ndjeshme të zhvillimit ekonomik, vendi ka nevojë për vendimarrje të qëndrueshme dhe bashkëpunim institucional, e jo për procese të reja zgjedhore që mund të thellojnë pasigurinë ekonomike dhe institucionale. Në komunikat, Oda ka listuar pikat kyçe ku bën thirrje subjekteve politike që të gjejnë gjuhë të përbashkët dhe të shmangin dërgimin e vendit në zgjedhje, duke nënvizuar se stabiliteti politik është parakusht në stabilitetin ekonomik. Në kontekstin e zhvillimeve gjeopolitike dhe rreziqeve të mundshme për rritje të çmimeve apo çrregullime në zinxhirin e furnizimit, kërkohet që qeveria dhe kuvendi të jenë të përgatitur me një paketë të qartë mbështetëse për bizneset dhe konsumatorët. Me rastin e shënimit të epopesë së UÇK-s, Forca e Sigurisë së Kosovës do të rrështojë kuadrat e saj në një ceremoni zyrtare që do të mbahet të njëjtën me 5 mars 2026 në orën 12 në kazermën Adem Jashari në Prishtinë. Sipas njoftimit, manifestimi do të jetë i hapur për të gjithë qytetarët, ndërsa të pranishëm do të jenë edhe krerët më të lartë shtetëror si dhe mysafirë të ftuar. Nga mediat është kërkuar që të jenë në vendin e aktivitetit jo më vonë se në orën 11:45 për të mundësuar mbarvajtjen e ceremonisë. Flasim tani për zhvillimet në lindjen e mesme, ku luftimet janë intensifikuar në 2 krahët e konfliktit. Irani ka sulmuar ambasadën amerikane në Riyadh, ndërsa përfaqësia diplomatike në Kuvajt është mbyllur. Operacionet në territorin iranian po vazhdojnë edhe nga SBA-ja, e cila gjatë ditës njoftoi se kanë shkatëruar objektet e Gardës Revolucionare Islamike. Lufta në lindjen e mesme po zgjerohet çdo ditë më shumë. Këtë martë ushtria izraelite ka filluar bombardimin e objektivave të Hezbollahut në Beirut. Gjatë kësaj kohe një aeroplan civil u ngrit nga aeroporti i Beirutit. Aeroplani i pasagjerëve i kompanisë libaneze Middle East Airlines ishte i fundit që u ngrit nga kryeqyteti i Libanit, para se hapësirat qiellore të mbulohen nga tymi i zi dhe i dendur. Një incident në qiell u shënua edhe në Kuvajt, ku 3 avion amerikan u goditën nga forcat aleate. 6 pjesëtarët e ekuipazhit shpëtuan, por skena e rënies në tokë u shpërnda me të madhe në rrjetet sociale. Pasi piloti amerikan u hodh nga avioni luftarak F-15, atë e rrethuan një grup personash të cilët e kërcënonin edhe me shkop. Situata tensionuar arritet të qetësohej vetëm kur piloti u shpjegoi se është amerikan. Paralelisht me Izraelin, operacionet luftarake në Iran po i vazhdojnë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët gjatë ditës njoftuan se kanë shkatruar objektet e komandës dhe kontrollit të Gardës Revolucionare Islamike, kapacitetet e mbrojtjes ajrore iraniane, vendet e lëshimit të raketave dhe droneve, si dhe aeroportet ushtarake. Caki sulmeve ajrore ishte edhe zyra presidenciale e Iranit, e cila shfrytëzohej nga ish-udhëheci suprem i Iranit. 86 vjeçari Ayatollah Ali Khamenei, sipas ushtarakëve izraelit, u vrau brenda 60 sekondave së bashku me 7 anëtar të udhëheqjes së lartë iraniane të sigurisë, si dhe disa anëtar të familjes dhe rrethit të tij të ngushtë. Nga sulmet e fundit, imazhet satelitore kanë shfaqur dëmet në kompleksin bërthamor iranian. Gatishmëri për të ndihmuar Emiratet e Bashkuara nga dronet iranian ka ofruar presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky, pas përvojës së gjatë me këtë sulme në luftën me Rusinë. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu deklaroi se nuk do të ketë një luftë të pafundme në lindjen e mesme, duke thënë se pas këtij aksioni të shpejt, populli iranian do të marrë kontrollin e fatit të tij.
Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës ka bërë të ditur se mbi 900 shtetas të Kosovës ndodhen aktualisht në lindjen e mesme. Për të shtatë ka folur Iliri Kaliu, student në Dubai, i cili ndodhet në zonën e luftimeve dhe ka rrëfyer se si ka mbetur i bllokuar atje, si pasojë e situatës së tensionuar. Mbi 900 shtetas të Kosovës ndodhen aktualisht në lindjen e mesme. Sipas të dhënave të Ministrisë së Punëve të Jashtme, më së shumti ndodhen në Emiratet e Bashkuara Arabe me rreth 400 rezident dhe 70 turistë të lajmëruar. Mbi 300 shtetas kosovar jetojnë edhe në Arabinë Saudite. Ministria njoftoi se në Izrael ndodhen 21 qytetar të Kosovës, në Katar 75, në Kuvajt rreth 60, në Bahrein 4 dhe në Oman 2 qytetar të Kosovës. Sipas informacioneve nga misionet diplomatike, të gjithë qytetarët aktualisht janë në gjendje të mirë shëndetësore. E Katari do të mbulojë shpenzimet e akomodimit në hotel për turistët që kanë mbetur të bllokuar në vend. Ky vendim është marrë me 28 shkurt dhe do të mbetet në fuqi deri në rifillimin e operacioneve në aeroport dhe rihapjen e hapësirës ajrore. Njëri prej qytetarëve të Kosovës që ndodhet në lindjen e mesme për të shtatë ka treguar se si ka mbetur i bllokuar në Dubai. Jemi studenta këtu në Sharjah, në Universitetin Al-Qasimia. Studiojmë këtu dhe kemi ardhur prej shtatorit. Ndodhemi këtu. Studenti shqiptar Iliri Kaliu ka rrëfyer se ditët e fundit ishin të vështira sa i përket sigurisë, mirë po thotë se asaj dhe as familja e tij nuk janë friksuar. Këto ditë kanë qenë pak më alarmante, kanë qenë pak me stres, kemi po lojme të ndryshme, edhe kemi qenë pak me stres, por jo, gjithçka është mirë, gjithçka është në rregull. Ka sulme nga lart, por ato janë gjitha që është duke i menaxhu shteti. Unë kam shumë fat se familjen time kam një familje trimave. Lidhur me situatën e lindjen e mesme, autoritetet shqiptare kanë këshilluar shtetasit të shmangin çdo udhëtim drejt vendeve të rajonit deri në njoftim të dytë. Ambasada e Kosovës në Abu Dhabi ka bërë të ditur se janë të gatshëm për evakuim, duke kërkuar që qytetarët nga Kosova të lajmërohen ku ndodhen. Ndërkohë qytetarët që ndodhen aktualisht atje, sipas njoftimit duhet të tregojnë vigjilencë maksimale dhe të shërtojnë mundësinë e largimit përmes linjave ajrore, për aq sa ato vijojnë të jenë funksionale. Në rrjetet sociale, qytetarë nga Serbia ka nisur një fushat duke i bërë thirrje Iranit që krahas sulmeve ndaj bazave amerikane në lindjen e mesme, të godas edhe bazën ushtarake Bonstil. Megjithatë, qytetarët e Ferizajt shprehen se ndihen të sigurt dhe nuk besojnë se mund të ketë ndonjë sulm, ndërsa KFOR-i bëhet e ditur se nuk ka asnjë ndryshim në angazhimin e tyre në terren. Si qytet konsiderohet si njëri ndër më të sigurtit. Në Ferizaj ndodhet baza amerikane ushtarake Bonstil më e madhja në Ballkan. Por pas konfliktit mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës e Iranit nisën thirrjet nga qytetarë serb që ky kamp të sulmohet. Por të tilla thirrjes po i friksojnë as pak Ferizajasit. Jo, edhe nëse jemi afër dhe kum dëgju këta lajme këtu atë që një për vetë jam i sigurt që nuk ka më ndodh kur gjao. E këtë propaganda, fjala ne. Ama do të nënkonat gatshëm, ama nuk frikojnë diçka. E dikush që punoi aty deri para disa vitesh thotë se ndjehen të sigurt. Larg është Iranis, po mërmene që dhe ndodha e këtë në Ballkan. Ai ka punë në ato në zona tjera, ne jemi tjetër ballkanik. Që mana Kosovës do të ketë asnjë sulm, thot një tjetër qytetar. Mos u frigani se në Kosovë kur luftë mos ka me pastë. Irani dhe të sulmon tëna ambasadat amerikane në Kosovë s'gëzo me prek, as Bonstilin, as një objekt. Pikërisht për këto thirrje në një përgjigje nga KFOR për të shtatë thanë se nuk ka asnjë ndryshim në misionin e tyre. Forca dhe qëndrimi i KFOR-it rishikohen dhe përshtaten periodikisht, derisa rrethonat evoluojnë në mënyrë që misioni të mbetet i përshtatshëm për qëllimin e tij. Aktualisht nuk ka ndryshime të rëndësishme në shqyrtim. Misioni i udhëhequr nga NATO në Kosovë ka më shumë se 4600 ushtarë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte është duke qëndruar për vizitë zyrtare në Shkup, kundër të tjera ka thënë se misioni i KFOR-it në Kosovë do të mbetet i fuqishëm dhe i aftë për qëllimin e tij. Macedonia has long supported our KFOR peacekeeping mission in Kosovo.
Maqedonia e Veriut e ka mbështetur prej kohësh misionin ton paçruajtjes të KFOR-it në Kosovë dhe për këtë ju falenderoj. KFOR-i vazhdon të luajë një rol themelor në mbështetje të sigurisë së qëndrueshme për të mirën e të gjithë njerëzve që jetojnë në Kosovë. Ne do të vazhdojmë të sigurohemi që KFOR-i të mbetet i fuqishëm dhe i aftë për qëllimin e tij. Konflikti në lindjen e mesme pritet të mos kaloj pa pasoja edhe për ekonominë. Pas trajtimit të naftës që tashmë është evident në tregje, paralajmërohet se mund të ketë rritje çmimesh edhe për produktet me origjinë nga Arabia Saudite, përfshirë këtu hurmat dhe fëstekun. Është një nga produktet që shitet më së shumti në Ramazan, por çmimi i hurmës mund të pasojë rritje pas konfliktit në lindjen e mesme. Jo veç kjo, nga vendet e lindjes së mesme importohet edhe fësteku. Edhe ky pritet ta ketë fatin e njëjtë. Por në një dyqan në Prishtinë thonë se hurmat i importojnë nga Arabia Saudite e Jordania. Hurmat zakonisht na që importojnë prej fillimit të punës që kena pas është Arabia Saudite dhe Jordania. Dhe më thonë për këty në dy shteteve importojnë zakonisht. Asnjëherë s'kemi importuar mall prej Izraelit, as prej tash Iran. Kosumi thot se marrëveshjet me shtetet ku importojnë e arrin qysh në kohën e vjeljes. A i thot se në vitin e ardhshëm mund të ketë probleme me importin e hurmave. Unë mendoj që për vitin e ardhshëm nëse vazhdon ky konflikt ka me pas shumë probleme të mëdha, qyshtu nis, do të thonë tash veç jena aty i vrejt këto problemet e shtrëtimit të naftit edhe gjonave tjera, edhe besoj që ka me pas shumë problem puna e hurmave vitin e ardhshëm nëse vazhdon ky konflikt. Nëse mbaron atëherë ju kthejmë normalitet, çu kemi qenë. Sipas doganës së Kosovës, importi nga Irani arrin vlerën e 17 milion euro vetëm gjatë 2025-s, që mund të ketë rritje të çmimit të hurmave, e thonë edhe qytetarët. Ja, atë s'ka problem. Po mundet me pas, po që kanë pas rezerva në ndërmarrjet tona, mirë po ata mendje që shfrytëzojnë këtë rast me ngritë çmimit edhe më shumë se sa që duhet. Vlerë kjo që është dyfishuar krahas 4 viteve paraprake. Nga ky konflikt më së shumti rritje po pëson nafta. Sot çmimet sillen parafërsisht, dizeli nga 1.23 deri në 1.35 për litër, benzina nga 1.24 deri në 1.34 për litër. Çmimet e derivateve tash e 3 muaj kanë qenë stabile, nuk ka pasur lëvizje në bursë. Të hënën Irani sulmoi rafinerin më të madhe të naftës në Arabinë Saudite. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka bërë të ditur se gjatë së martës në ambientet e jashtme të ambasadës së Kosovës në Berlin janë vendosur etiketa fyese dhe me përmbajtje shoviniste në gjuhën serbe mbi plakatin identifikues të objektit. Në njoftimin e ministrisë thuhet se mbi shkrimet e vendosura përmbajnë slogane nacionaliste dhe nxitëse, përfshirë mesazhe si nuk ka dorëzim, Kosova është Serbi dhe thirrje të tjera me konotacion propagandistik dhe përçarës. Ambasada i ka njoftuar autoritetet kompetente gjermane, se dhe policia gjermane është njoftuar dhe pritet të ndërmarrë veprime përkatëse në vendngjarje, përfshirë hetimin e plotë rrethanave dhe identifikimin e përgjegjësve. Ndërkaq për shkak të përfundimit të kontratës me kompaninë Kosova Med, qendra kryesore e mjekësisë familjare në Ferizaj, ka mbetur pa staf mjekësore. Si pasojë e kësaj situate, institucioni është detyruar të shkurtojë orarin e punës dhe aktualisht në funksion ka vetëm 2 mjekë. Kjo gjendje ka shkaktuar pakënaqësi tek pacientët. Orarin e ri e kanë të vendosur te hyrja. Tash e disa ditë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare numër 2 në Ferizaj po punohet veç me 7 orë. Ndrimi mbrëmjes po mbahet e arsyeja është mungesa e stafit mjekësor, me që këta të fundit ishin të angazhuar me kontratë mes komunës së Ferizaj dhe Kosova Med. Kësaj pacientët po përballen me vështirësi, madje disa nga ata që janë në gjendje të rëndë as kur po referohen për në emergjencë nuk po pranohen. Pishton nga kese pi urës Ferizojit e del në emergjencë, kushtën të osi 5 hera. 15 që 15 për 10 hera. Të konësë nga të. Shka mi moshtaj. Që ky orar do shkaktoj vështirësi e thot edhe një tjetër qytetar. Infuzionat i ka me i mor 4 ditë rënë, pa tjetër. Ato emergjenca në thot do të rruga e Gilonit, se rruga e Gilonit lidhët dhe me thome neve që në rrugë Gilonit.
edhe këto puna thujnë puna vjen keq, nas kena punëtor, as emergjenca nuk ka punëtor, bobi jam tash me dek për infuziona. Se kur përfundoj kontrata e pse morën këtë vendim, detaj edhe drejtoresha qendrës kryesore të mjekësisë familjare Nadire Ymeri. Të që kemi pasur mundësi të organizojmë, domethënë për pas orarit punës ditor, domethënë por edhe kujdestarinë e natës. Po me përfundimin e kontratës tash në fund të muajit shkurt, faktikisht domethënë kontratës Kosova Med, e kemi të pamundur me organizu, domethënë edhe aty, domethënë si qendër e dytë. Ymeri tregoi se nuk ka pasur rritje të numrit të stafit përveç atyre që u angazhuan me këtë kontratë. Faktikisht komuna e Ferizajt, domethënë në bazë regjistrimit popullsisë, regjistrimit fundit, ka rritje numrit të popullsisë. Mirë po, fatkeqësisht nuk kemi rritje të numrit të punëtorëve. Nga drejtoria e shëndetësisë në Ferizaj thanë që po tentojnë të bëjnë zgjidhjen me Ministrinë e Shëndetësisë. Përkundër kërkesave të vazhdueshme në Ministrinë Përkatëse për plotësimin e së paku 100 punonjësve shëndetësor, i cili staf është i nevojshëm për funksionimin e plotë të dy institucioneve, deri më tani nuk na është dhënë asnjë përgjigje. Me kontratën e Kosova Med të angazhuar ishin rreth 240 punonjës shëndetësor në komunën e Ferizajt. Shikues të nderuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë dhe mirëmbëjtje.